Viti 2016 ka shënuar një rënje të theksuar të eksporteve mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe shkak për këtë është bërë kriza që ka pësuar industria minerare sidomos gjatë 6 mujorit të dytë të këtij viti në Kosovë. Për ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhozi, uzina e cila përpunon hekur nikelin atje nuk ka funksionuar, por për këtë vit ai shprehet se është shënuar rritje eksporteve të Kosovës në drejtim të Shqipërisë në masën 5%. Ajo që bëri që si vjet kemi Shqipëria të ketë rreth 20% më pak eksporte në drejtim Kosovës, ka qenë kriza e industrisë minerare. Shqipëria është eksportuesi kryesor i hekur nikelit në Kosovë, ku ndodhet një uzinë përpunimi, por si rezultat i krizës botërore kjo uzinë nuk ka funksionuar për 6 muaj. Dhe këtu është deficiti kryesor. Dhe edhe për disa minerale tjera që nuk kanë pasur një treg në përsa i përket përpunimit në Kosovë dhe eksportit nga Kosova pasaj në tregët botërore. Ndërsa, nga ana tjetër, ka pasur një rritje të eksporteve të Kosovës drejtim Shqipërisë në masën 5% krahasuar një vit më parë. Në 11 mujorin e këtij viti janë eksportuar 14.8 miliard lek mallra nga 19.5 miliard lek që u eksportuar në të njëjtën periudhë të një viti më parë me një rënje prej 23%. Ndryshe nga sa ka ndodhur vitet e shkuara, këtë vit është konstatuar se shitjet e mallrave shqiptare në Serbi kanë shënuar një rritje me 34% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, nga 2.9 miliard lek që ishte vlera eksporteve të janar nëntor të vitit 2015, në të njëjtën periudhë të 2016-s, ato kaluan në 4 miliard lek.